Debati për vjedhjen e disa pulave të detit ka qënë piknisja e masakrës e Selenicës me 8 viktima. Gjithka ka njësur si debat në nërmjet dy zonjave, përkatsisht Vasilika Zykajt, një prej viktimave të masakrës dhe Lindita Zykajt në nësë Ridvanit. Filimish, Vasilika ka debatuar me Linditën duke thënë kësaj se dy tjemë të Linditës ishën të përfshirë në vjedhjen e pula. Kjo debat ka zjatur për disa minuta, por rezulton se është gjuar edhe nga Ridvan Zykajt dhe motra e ti. Pas janë sëqaruar, Vasilika dhe Lindita, ku për ka nërhyre dhe shteta si Bujar Zyka, të gjithë së bashku janë rikëtyre normalitetit. Por kjo debat për vjetin e pullave shriktur sërish në dregën ku pjestart e fisit Zykaj po zhvillonin pas ditën e një mëdhjet gushtit. I pranishëm në të dregë që po organizojnë në banesën e kujtim Zykajt ka qenë edhe Ridvani, i cili është ankuar se Vasilika e akuzon dhe atë gjithmon për qdo gjithë ndothe. 30 minuta para se të ndothe krimi makabër, Ridvani është shuar nga dreka duke u larguar i pari. Të mbeturit në drejt kanë dalë në verantën e banesës dhe kanë dëgjuar disa krisma që si pas tyre vini nga banesa për balt Sadik Zykajt, pikërish banesa e babaj të Ridvanit. Sadiku dhe Lindita prindri e Ridvanit janë quar me njëherë nga dreka dhe janë njësur për në banesën e tyre. Por gjithë shka kishtë ndodhur dhe skenën e krimit makabër, Ridvani kishtë të gjiruar duke janë njësur fillimish videon o lardjo hoqës të afrëmi të ti. Pas i ka parë këtë video, Olardjo ja tregoj dajës të ti Bujar Zykaj dhe babajt të ti Spartak Zykaj. Video e cila kishte të shtri disa trupa që ndodheshin në oborin e shtëpisë të Demir Zykajt i mbetru viktim në këtë masakër. Pas i ka parë këtë video, Spartaku, dajë i Olardjos ka telefonuar Sadikon, babajnë e Ritvanit, autori krimit. Sadiku i ka konfirmuar ati se djali ti, Ridvani, kishtë e vrarë me armë Azem dhe Afrdita Zykaj në dy afrmit e tyre. Edhe Bujar Zykaj ka patur një biset me Sadikon nga ku kuj fundit i ka konfirmuar të njëtë një dëngjë. Personi i parë që ka njoftuar policinë për këtë masakër ka qenë babai i autorit Ridvan Zykaj, Sadiku, i cili ka lajmëruar për vrasjet e kryera nga i biri. Këto fakte në prokurori ka pranuar dhe Ridvan Zykaj, i cili ka dhënë shpjegime se si i ka kryer vrasjet, por s'ka shprehur asnjë pendes. Ndaj Ridvan Zykajt u caktuan masa e sigurisë arrest me burg dhe ai akuzohet për vrasje të më shumë se një personi në rrethana cilësuese dhe armbajtje pale.